Ti, atë lojë ke bërë ti. Ke hy me çiftin, ke përdor të gjitha mekanizmat. Si për ta bërë xheloze, si për t'i bashkuar, si për t'i ndarë. Se ky ka thënë tjetër gjë. E ke bërë, jo, ke bërë lojë me çiftin. Kjo do të thotë se kjo ka ardhur në finale, prandaj kjo do futet nëpër biseda. Ky çka ka qit? Jo, jo, kjo s'ka ndodhur. Ani zemër. Na ika, ike dhoma rrëfimi tani. Ti shko fol te dhoma rrëfimi. Vjen puthje te unë. Qetëso. Qetëso. Jo, shko vjen dhe flet atje. Nuk flet këtu. Po flet te dhoma rrëfimi. Kërse gjatë me rujt grun tonë, t'jas vetës mush me rujt. O, o ignoranti, o deshtak, o deshtak, o çifti deshtak. Ej, me ju rrëzu Laerti më, o, ej, be, be po të bëj. Për muhabete personale, Të bëj be, të bëj be, të bëj be që të ma kishte rrëzu Laerti, ej, atë, Lorin, të bëj be, të ma kishte rrëzu Laerti, Lorin, se s'po them mu, po Lorin të ma kishte rrëzu unë, s'di, Apo do këtë që une? s'di që më thonë.